Vetëm në 6 muajt e parë të këtij viti, ndaj buxhetit të shtetit rezulton një dëm ekonomik që ka vlerën e 16 miliard lekëve. Masa e humbjes është zbuluar gjatë raportit të kontrollit të lartë të shtetit para Komisionit Parlamentar të Ekonomisë. Kreu i këtij institucioni, Bujar Leskaj, duke u ndalur në vitin 2014, tha se dëmi ishte në shifrën e 11 miliard lekëve. Njëkohësisht, kreu i kontrollit të lartë të shtetit ka deklaruar se shtetit në 6 muajt e parë të këtij viti i mungojnë 16 miliard lekë. Duke prezantuar raportin vjetor të auditit në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, kreu i kontrollit të lartë të shtetit nënvizoi gjithashtu se janë shifra të larta, po ti krahasosh me pritshmëritë. Gjithë vitin 2014 dhe 6 muajin e parë të vitit 2015, dëmi ekonomik i zbuluar nga kontrolli i lartë i shtetit është rreth 27 miliard lekë, nga të cilat 11 miliard lekë janë zbulimet të vitit 2014 dhe 16 miliard të vitit 6 muajorit të parë të vitit 2015. Ose këto të 6 muajorit janë 119.2 milion euro. Dhe shkelje të disiplinës financiare për gjatë vitit 2014 dhe 6 muajorit të parë të vitit 2015, ne kemi të zbuluara 20 miliard lekë. Grafikët përkatës tregojnë gjetjet në vitin 2014 dhe gjetjet në 6 muajin e parë të vitit 2015 dhe po të shikohet ecuria e gjetjes e zbulimit të dëmit ekonomik apo të ardhurat të munguara në kontrollin e lartë të shtetit është e kënaqshme me treguesit e mëparshëm, është larg atyre pritshmërive që kanë qytetarët shqiptar. Jo vetëm për KLSH-n, por për krejt qeverinë, legjislativin për sa i përket zbulimit dhe luftës kundër korrupsionit. Në rast se do krahasojmë dëmi zbuluar për gjatë viteve 2014 dhe 6 muajve të 2015, pra për një vit e gjysmë, është rreth afërsisht i barabartë me atë të zbuluar në vitet 2012 dhe 2013 dhe është rreth 1.4 herë më i lartë se 4 vite të marra së bashku 2008, 2009, 2011 dhe 2012.